Lule nga deputetët demokratë të Fierit si përgjigje për dhunimin e varreve të ishtë përndjekurve në Mallakastër. Është klima politike aktuale që sipas deputetit Oldashi nxit akte barbare. Më ardhur për të nderuar për të vendosur një tutje me lule në kujtimin e atyre që kanë dhënë gjithë më të çmuar për idealin e tyre të lirisë dhe për të denoncuar një akt vandal që vjen në frymën e revanshit që së fundmi po tentohet për hapet në vend. Një vrasje e dytë ndaj martirëve, e cilësoi dhunimin e varreve deputetja Doda. Fakti vandali ndodhur në këtë zonë është barabartë me një pushkatim të dytë këtyre njerëzve. E megjithatë nuk ka asnjë refleksion. Do kisha pritur një deklaratë nga përfaqësuesit nga deputetët socialistë zonës, do kisha pritur një deklaratë nga ana e qeverisë së re që sapo është krijuar për këtë akt vandal, në fakt ka munguar. Këtë klimë të tensionuar doja që atyre mendjeve të zeza, në netët e zeza, mos të guxojnë më këtë rekord historik patriotik për të gjithë komin shqiptar ta përdosin më. Ndërsa ish kryetaria e kuvendit Jozefina Topalli reagoi në Facebook, duke u shprehur se as pushtuesit nuk sillen kështu. Varret e martirëve të demokracisë në Mallakastër janë dhunuar disa herë nga persona të paidentifikuar. Në këtë varrez prehen 89 personalitete të zonës së Mallakastrës që u përsekutuan dhe u vranë nga regjimi komunist.